Bëhet me qa bëhet, sinqerisht e kam këto. Qa bëhet me se... Më mirë shohim filma horror të Netflixi se sa të hapim portalet. Për Zotin. Do më thëmë dhe të vrasja 14 ditë është ka dorë i ati. Ue. Atë tjetër e vret burri, jep 30.000 euro. Bo. Unë nuk e di dhe më thëmë ku duhet ketë besim i riu, ku duhet ketë besim këj brez i ri. Është bërë mos me pas besim të familja, këshu i bje. Po ku të kejë besim? Të Suada dhe të Anakonda TikTokut. Të merë, është bota është e smurë. Bëhet me qa bëhet, sinqerisht e kam këto. Qa bëhet me se... Më mirë shohim filma horror të Netflixi se sa të hapim portalet. Për Zotin. Do më thëmë dhe të vrasja 14 ditë është ka dorë i ati. Ue. Atë tjetër e vret burri, jep 30.000 euro. Bo. Unë nuk e di dhe më thëmë ku duhet ketë besim i riu, ku duhet ketë besim këj brez i ri. Është bërë mos me pas besim të familja, këshu i bje. Po ku të kejë besim? Të Suada dhe të Anakonda TikTokut. Të merë, është bota është e smurë.